Ministri i Mbrojtjes së Kosovës Ejub Maqedonci, nëpërmjet një postimi në Facebook të dielën, tha se në takimin e fundit të Këshillit të Sigurisë së Serbisë morën pjesë edhe disa komandantë të lartë që dyshohet se realizuan përgatitjen dhe trajnimin e terroristëve serb të Veriut që kryen sulmin terrorist në banjë të Zveçanit më 24 shtator të vitit 2023 në Veri të Kosovës. Maqedonci theksoi se thirrja e mbledhjes së Këshillit të Sigurisë së Serbisë erdhi pas sulmit terrorist në Rusi, ndërsa veçoi pjesëmarrjen e dy komandantëve serb që dyshohet se realizuan përgatitjen dhe trajnimin e qindra antarëve të organizatës terroriste, mbrojtja civile, brigada Veriut që sulmuan policinë e Kosovës vitin e kaluar në pjesën veriore. Në takimin e fundit të Këshillit të Sigurisë së Serbisë, i cili është thirrur me urgjencë nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, përveç antarëve të përhershëm, kanë marrë pjesë edhe Nenad Zonić, komandanti brigadës 63 të parashutistëve, Miroslav Talian, komandanti brigadës 72 të operacioneve speciale, Tioslav Janković, shefi drejtorisë operacioneve, Dusko Zarković, komandanti forcave ajrore, dhe Milosav Simović, komandanti forcave toksore të forcave të armatosura të Serbisë, shkroi Maqedonci. Ai shtoi se Vučić mlodhi Këshillin e Sigurisë së Serbisë vetëm 2 ditë pas postimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili denoncoi publikisht provokimet e njësive të specializuara të Fasit në afërsi të kufirit, dhe një ditë pas paralajmërimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës se lëvizjet e ushtrisë serbe janë duke u monitoruar në vazhdimsi.